Vajza e Mister Bean flet për herë të parë për divorcin e prindërve. Ditët më të errëta. Vajza e Mister Bean ka folur për herë të parë rreth ditëve më të errëta të divorcit të prindërve të saj. Lily Sastry është fëmija i vogël i aktorit të njohur kryesisht si si Mister Bean dhe ish-gruas së tij, Sunetra Sastry. Me një mesazh në rrjetet sociale ajo shkruan, Kalova shumë kaos dhe vetmi në të njëzetat e mia. Tani që jam 30 vjeç, mund ta shoh qartë se ku isha dhe çfarë po ndodhte brenda meje gjatë ditëve më të errëta. Isha e humbur dhe nisa të ndihesha disi normale në të njëzetat e vona. Kam qenë gjithmonë e ngecur mes dy botësh. Nuk e kam vendin këtu, por as atje. Më tej ajo shkruan, është e vështirë të zbulosh kush je kur nuk ke miq, një familje të përçarë dhe nuk di si t'ia dalësh të krijosh muzikë dhe të përpiqesh të kuptosh botën. Më janë dashur vite të zgjidh problemet e mia dhe të kuptoj kush jam, si dhe të bëhem personi më i mirë që mund të jem. Kam bërë gabime të panumërta, jam lënduar, kam qenë e humbur dhe vetëm shumë herë. Arti ishte drita ime udhërrëfyese, gjëja që e bëri vuajtjen që të kishte vlerë, teksa unë punoja drejt një qëllimi, një ëndrre. Veç vajzës, Mister Bean dhe Sunetra Sastry janë bërë prindër dhe të një djali, Benjamin Atkinson, 31 vjeç. Çifti u martua në vitin 1990 dhe u nda në vitin 2015. Grimierja e BBC-së mori divorcin në bazë të sjelljes së paarsyeshme të Atkinson, ndërsa ai vetë s'kishte s'ishte i pranishëm gjatë seancës. Pak pas finalizimit të divorcit, ai bleu një rezidencë 21 milion pound në Chelsea.